Shifja Master Studio, hedh në treg videokasetën humoristike Polic Stefani. Me humorist të shtuar në dërvit, Stefan Prit, Gjemal Njështiv, Nail Qemal, Vasil Kushan. Spasa qenë Me plot situata komike, humor dhe profesionalizëm pa banalitet. Ekskluzivisht vetëm nga Shqipja Master Studio, në videokaset dhe DVD. Jam Polic Stefani, po më hyre drejt në zonë, diske nga shkonë. Polic Stefani.